Vjen trupi nga Italia, sot homazhe dhe parodisit të njohur vlonjat Muhamet Lika. Ka mbritur disa ditë pas vdekjes nga Italia ku gjendej për kurim pas një sëmundje të rëndë të cilën nuk e tejkaloi dot trupi i aktorit të mirënjohur të humorit Muhamet Lika. Ditën e sotme do të zhvillojnë dhe homazhet. Homazhet në nder të mjeshtrit të madh do të mbahen në orën 12:00 deri në 14:00 në hollin e teatrit Petro Marco për të vazhduar më tej ceremoninë e përcjelljes për në varezat e qytetit. Parodisti dhe aktori i njohur i humorit u nda nga jeta në 31 maj në Itali në moshën 64 vjeçare pas një sëmundje të gjatë në zemër.